E avullt, poezi nga Artan Gjyzel Hasani. Rri si që je, mos ndrysho, edhe nëse kjo gjë kërkon shumë mund. Femra në gjendje natyrore është avull, e ngroht, e pakapshme, eterike. Rri avullt vajzë, larga kujve. Dhe njerëzve të ftoht, larg njerëzve pa kujtime, për ndryshe, do të të kondensojnë. Pik, pik, pikuar, alkohol nga ty do në zjerin, do të të pin, do të dehen me ty, deri sa të të vjelin. Pik, pik, pikuar, në bulës parfumi do të të shmërojnë, do të të mbyllin në një shishe, dhe vetmin e tyre do spërkasin sa herë të kenë nevoj. Brënda kafkave bosh, do të të bënin kujtimin e tyre të vetëm, dhe e vetë me atje do të ngrije.